kemi vendosur që dy vjakën ta eksplorojmë në një mënyrë krejtësisht ndryshe që do na jap shumë adrenalin, jo vetëm ne, po edhe ju që do na shihni nga ekrani janë plotësisht e bindur. Kemi vendosur që nëpërmjet biçikletave do eksplorojmë shtegun ose pedonalen me drasa të parkut kombëtar Divja Karavasta. Dhe prandaj ne kemi rrëmbyer sot Tonin nga qendra e vizitorëve të parkut kombëtar Divja Karavasta për të na treguar dhe për të na bashkuar në këtë udhtim, mini udhtim të vogël do të quajë, që na jap padyshim shumë adrenalin nëpërmjet biçikletave. Patjetër. Mirë se na u bashkove. Ku do shkojmë? Do nisim udhtimin te pedonalja e Drurit. Okej. Okay. Dhe përgjatë pedonales ka disa shtigje, ne do zgjedhim shtegun e Pelikanit. Eksplorimi parkut në këmb dhe me biçikletat e parkut ose mund të kenë dhe vetë turistat, është padyshim i ofrueshëm për të gjithë. Nuk ka asnjë lloj pengese. Po, administrata e parkut disponon biçikletat e saj, që i ofron për turistat. Okej, super, pra. Unë mendoj që mos mbasim shumë kohë, po vazhdojmë. Vazhdojmë. Tani e kam shijuar pafund, duke qenë se kam qenë gjatë kohës rrethuar me pemë, ka qenë ajër shumë i mirë, besoj mushkërit e mia do të falenderojnë deri në fund të këtij udhëtimi për shkak të ajrit të pastër dhe kjo është e vërtet, po sidomos te kjo eksperiencë që ne po bëjmë, duke qenë se jemi të rrethuar gjatë kohës me pemë. Kështu që le të vazhdojmë pra, se na pret akoma rrugë. Jemi tek pedonalja e Drurit, e cila ka diku të rreth 4 vite, e cila është për të gjithë turistët aksesueshme. Okay. Është në tur një jetën kohë me molin e varkave dhe me kullën 306 gradë. Ta keni okay. Njëti projekt. Dhe është këtyrë një atrakcion për shumë turistë. Është këtyrë në një nga vendet ku gjithë shiftet kryojnë në klipin e tyre të dasmës. Faktikisht edhe si një lokacion për të shkrepur e disa foto të bukura për përse klipe të dasme. Sigurisht, çekimi në Instagram këtu është bërë shumë i madh. Po ta shikoni edhe vetë, qoftë se kontrolloni. Gjatë dimrit këtu është akoma më bukur pasi e gjithë kjo zonë mbushet me ujë. Strugat janë këto, si quhen. Mbushet me ujë dhe të jep një pamje akoma edhe më të mirë. Gjelbërimi. Mendoj se edhe që djeshtës kur vjen ato gjethet, marrin gjethet atë ngjyrë kushërem, dhe të kujtoj është më pikëreskë si. Çdo stin këtu në parkun tonë ka bukurinë e saj, veçantinë e saj. U park ka çka ofron në çdo lloj stine. Dhe për të shtuar këtu që stina e dimrit, temperaturat e ulta, bën që shpendët ta mbi popullojnë parkun. Atëherë ne kemi edhe atë procesin e numërimit, siç quhet. Numërohen të gjithë zojt në park, sa lloje kemi. Dhe me të thënë drejtë është një park mjaft i populluar. Që hym gjuhës shifrave rreth 260 lloje shpendësh. Një park shumë i populluar nga shpendët. Prandaj edhe turistët vinë gjatë dimrit më shumë për një bird watching, ekspertët sigurisht për studimet e tyre, studentët për lëndët që kanë tema të diplomës vinë. Okej, okay, super. Çdo gjë mund të gjesh pra tek parku kombëtar Divja Karavasta. Mjafton që të vinë dhe unë kam përshtypjen që do rikthehen. Në qoftë se vinë një herë, jam e bindur që do rikthehen në shumë e të tjera. Pastaj ta eksplorojnë në çdo stin. Po ka padur edhe nga ata turistë të cilët kanë lënë mbrethët e tyre edhe tek miq, shokët e tyre të afërmit. Dhe kanë janë rikthyer vet, sigurisht po edhe miqtë e tyre i kanë sugjeruar këtë vend si një nga destinacionet turistike. Dhe me të drejtë. Është gjithë kjo natyrë kaq e bukur. Vazhdoj. Dhe në fakt, po të shmërim atë që Toni në tha pak për para, që këtu realizojnë klipe për taj për këtë datmave. Se kemi një shembu, që kemi gota, si jeni, të rashëgohet, kushtoj që po martohet. Dhe me sa duke Toni kemi ardhur në fund, të këtaj pedonale?
Ose fillimi. Varet. Në qoftë se vim që janë dy, mund të quhet fillimi. Ku fillon pedonalja dhe mbaron tek zyrat e parkut. Në no, okay. Vizitorëve dhe kulla. Qika, saj që ka gjbukur me të ndrejta, më përqenë vërtet shumë. Tani në kanë gjelur vetëm shtegu. Po, në shkëm të shtegu. Jemi dhe... qemi të e qemi edhe nga afër shtegu, shu që është një destinacion atraktiv që zdo da umbasim gjatë kësaj shëtitje që po bëjmë të në pedonale. Ja vlen. Ja vlen. Rrugica për tek shtegu, Toni, apo jo? Po, tek shtegu i Pelikanit, është një shteg, një rrug, një aftë frekuentuar me vizitorët. Dhe faktikisht është qenga shumë shumë e bukur, dhe në sfond kemi një tek të zhurmën e gjinkallave, këngën e gjinkallave do e quaj ndryshe, që po na mbajnë kështu me muzikë mirë. Që gjithmonë dëgjohen, po asnjëherë nuk dështrohen se ku janë. Ky shteg të drejtonë për tek një kullë vërtimi, një ndër kullat e parkut, e cila është në vitë drejt me ishullin e Pelikanit Kaçorrel, vendi ku Pelikani ripovohet. Por 6 muajt e parë të vitit mund ta gjim Pelikanin në ishull, pasi ajo është dhe koha e përshtatshme për të. Këtyre muajve Pelikani shpëndahet në zona ndryshme për të rikthyer përsëri në janarin e vitit. Por largimi i Pelikanit nuk merr me vete shpendet e tjera, por le një muaj shpendësh, siç janë flamingot, pjesë e parkut. Janë qafkat, karabulakët, mysht e detit, kulbardat. Më i përmend gjitha, të fatën më parë, që janë shumë. Dhe na dishe gjithë ditë asoj për t'i numëruar. Ruajtja ndër vite ka bërë që biodiversitetit i rritën akoma edhe më shumë lera, numri i tyre të jetë gjithmonë në rritje, si i llojeve, por edhe i individëve. Por s'kemi vetëm shpendët, kemi edhe gitarët. Kemi lepën, kemi dhelpën, shakallin. Ujkun prezent, po jo në masë të shëndërushme. Ujkun në shumë është hasur në zonën e kodit, në zonën e gjenërgus, që të qurë nërgjë. Shru që s'ka si vëj reziku, për këdo që do vita, shioj. Toni, shumë faleminderit. Unë kam shijuar pafund gjithë këtë eksperiencë dhe këtë mënyrë alternative që mund të bësh ku një divjak për ta shijuar divjakun nga të gjitha anët. Dhe ku më mirë se me bicikleta ose të ecësh më kom për ta shijuar dhe të bësh njësh me natyrën e divjakës. Kjo është mënyra më e mirë për ta njohur dhe vetë parkun. Është vërtet. Faleminderit juve që erdhët. Si kanë qenë?